رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله قليل الشوق أما في اغترابي فقير في الحياة من الصحاب ومن يأمنك يا دنيا دواهي تدوسين المصاحب بالتراب وأعجب من مريدك وهو يدري بأن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد Shiques të nderuar, fillimisht falemdrojmë Allahun Azza wa Jall, i cili na mundsoi që sërish të takohemi të mësojmë diçka nga feja e Allahut Azza wa Jall. A ka kënaqësi më të madhe se sa të jetojsh disa çaste me fjalët e Allahut Azza wa Jall, të mësojsh për dinin Allahut Azza wa Jall që Allahu për ta zbriti libra dhe tërgoi pejgamberë. Pra lusim Allahun Azza wa Jall që Allahu të na ban prej atinve që e pasojmë rrugën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, mësojmë ka dini Allahut Azza wa Jall, përfitojmë nga ajo e cila na ka zbritur. Pra umko, inshallah do të fillojmë me pyetjet të cilat kanë arritë në faqen thirjaislame.com. Pra lusim Allahun Azza wa Jall që këto çaste të jenë qaste që Allahu Azza wa Jall është i kënaqur. Pyetja e cila në ka arritur, pasi që përshëndet pyetës i thotë kam një pyetje vëllai dashur, është një person i cili nuk ka agjëruar, s'ka falë namaz, s'ka dhonë zekat, thjesht s'ka bërë asë një punë të islamit, asë një obligim, si shumë shqiptar fatkeqësisht, tash elhamdulillah u zu, falë krejt namazet, agjëron, jep zekat, sadaka, tash është 23 vjeqar, do me thonë që di vite është ozu, elhamdulillah, pyqe ime është se, a e ka obligim ki me agjeru tëra ato Ramazane që i kanë kalu, do me thonë në të kaluarën me i kompenzu, ju kisha lutur që të më sqaroni këtë pyqe, Allahu ju shpërbleft dhe mundësisht më dërgoni në e-mailin tim. Sa i përket, si që përshkuj që gjengjen tënde apo gjengjen e ati i cili ka jetu një periudh, lartë dinit Allahu të zogjel, njerisht, faqkesisht, themi se shumë janë të tilë që jetojnë në këtë periudh të errët. Po lusim Allahu të zogjel që Allahu ti begaton, të gjithë që që ndryqon zemrën, që ndryqon gjoksin dhe të gjenjë të vërtetën, si që keni gjetë ju. Pra pyqe e cila është të parashtruar, se e ke obligim t'i kompenzosh ditët e kaluara, kur ke qenë i obliguar t'a agjerosh dhe nuk e agjeru. Përgjigja është, nuk e ke obligim që t'i kompenzosh muajt që të cilët kanë kaluar para udhëzimit. Por nga ti lipet që të bësh taube, të pendosh Allahut Azza wa Jall sincerisht. Për shkak se, si që kemi thonë dhe në të kaluarën, obligimet të cilët janë të caktuara, si që është muaj Ramazan në ditë të caktuara, nuk ka ditë që mund të kompenzon atë ditë që nuk e ke agjeru pa arsye. Pra transmeton nga Abdullah Mesudi dhe Bureira, të cilët thonë si kur që njeri ju ti kalon një ditë pa agjeru, po ta agjeron tan jetën, s'ka mundësi ta kompenzon atë ditë që i ka kalu. E ka për qëllim ditën që nuk ka agjeru pa arsye. Ndërsa dita e cila nuk është agjeru me arsye, kemi tekste nga Kurani Kerimi
dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që lejohet që ta kompenzon pas kalimit Ramazanit. Pra ato ditë që nuk i ke agjëru qëllimisht, mendimi më i saktë i dietarëve është që nuk mundesh që ti kompenzosh ato ditë. Përpos që të pendosh Allahut sinqerisht dhe pendimi ka kushte, të ndihesh kreç ardhje në zemrën tënde se si kanë kaluar ata muaj unë pa agjëru. Dhe ditë nga jo që të bësh vepra të mira që të arrish shpërblimin e ditëve të kaluara. Pra nuk e ke obligim që ti kompenzosh ditët e kaluara që pa arsye i ke ngron ata ditë. Përpos që ti pendosh Allahut dhe lusim Allahun azza wa jall që Allahu ta pranon pendimin, ti fal gabimet, të na fal të gjithëve dhe të na kupton dinin. Allahu azza wa jall më mirë din. Kalojmë me pyetjen e radhës, thot selam aleikum. A bje në kufur nëse unë shkoj në gjyq, më kanë thirë për një ndeshje me automjet. Çka duhet të veproj në gjyq, më së miri me argumentet të forta më trego. Sa i përket daljes në gjyq, do dhe në gjyqet bashkohore, të cilat nuk gjykojnë me fjallën Allahut dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kanë ndryshuar mendimet e dietarëve. Pasi që kanë ra në ujdi, se nëse ekzistojnë me një vend, gjigj islam, dhe njeri ju e zgjedh të shkon në gjigjin e jo besimtarve, duke ja kthi shpinën gjigjit islam, në këtë rast njeri ju del prej besimit. Ndërsa, gjigjet të cilët janë bashkohore, në periudhën që mungon gjigji islam, kanë ndryshu mendimet e dietarëve, mes të ndaluarës dhe të lejuarës. Dhe ne i takoj mendimit që lejohet në këtë rast, që njeriu të del në gjyq, për ta kërku të drejtën e ti siç i takon, apo për ta shmong pa drejtësi. Pra nuk i lejohet që të del në gjyq, për ta marrë të drejtën e huaj. Nëse nuk ka rrugë dalje, nuk ka rrugë dhe mënyrë, për ta arritë deri te e drejta e joti, dhe për ta largu të pa drejtën, pa drejtësin që të bëtë, vetëm në përmes gjigjit, ne i takojmë mendimit të dietarëve që e lejojnë me disa kushte. Pashkak se në këtë rast mendojmë, se gjigjet bashkohore nuk janë gjykime, po në këtë rast shfrytëzohen si ekzekutime, për të shtinë në pronë të drejtën që nuk ka mënyrë ndryshe. Argument që nuk janë gjykime, për shkak se besimtari që ka frikë Allahun Azza wa Jall, para se të del në gjyq, duhet të parashtron pyqën, të i pyt njerëz dhe dijes, në këtë rast, ndodhia e cila i ka ndodh, a posedon të drejtë në këtë çështje apo nuk posedon? Për këtë arsye tham, lejohet të dilet në gjyq me kusht. Për ta marrë të drejtën e vet, apo për ta largu të pa drejtën? Ne parashtrojmë pyqën. Nga e dite se ke të drejtë në ta, apo të abon pa drejtësi? Para se të dalmi në gjyq duhet të dim. Kemi të drejtë ne diç në ta? Na u ka bon pa drejtësi apo jo? Nga mund të dim, duke i parashtru pyqen, hoxhallart, njerëz të dijes, të cilët e din Kurani Kerimin dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe na tregojnë se ne kemi të drejtë me shariat apo nuk kemi. Edhe pse në këtë rast është fetfa, fetfaja e tillë në mungesën e gjykatave konsiderohet si gjykim. Mirë po, të drejtën të cilët Allahu Azza wa Jell ta ka dhonë, apo të pa drejtën që të ka bënë, që ta ka leju Allahu që ta mbrojsh vetën të largosh të pa drejtën, nuk e mundësi të shtijet në vepër, vetëm me anë të pushtetit. Pushteti islam mungon,
si kena mundësi, apo si ka mundësi të drejtën time ta shti në provë, si ka mundësi të pa drejtën ta largoj në rastin e mungesës së pushtetit. Në këtë rast, gjykatat bashkohore mund të konsiderohen si pushtet jo për gjykim, po mund të shfrytëzohen për si pushtet, si fuqi, për të shtinë në pronë atë që Allahu Azza wa Jell ma ka legalizu, ma ka leju. Dhe në këtë rast kena dyshim, se dietarët e kanë leju që njeriu të lip ndim për jo besimtarit për të ashti në pronë hakun të drejtën e vetë. Pra kjo, normal se kjo në te me gjonë dhe ne inshallah në të armën do t'ja kushtojmë një ders të veçantë kësaj çështje. Që do t'a zbërthejmë nga dal me argumente të saktë. Sa i përket çështjes tonë dhe të cilën një pa ditë për rasin e ndeshjes, nëse atë çështje sekondare thjesht preferohet që t'i shmangësh dyshimeve. I por nëse është e drejtë a jytë, apo pa deshjen tënde je pa ditë në ta, të lejohet në mungesën e gjigjeve islame që ti të dilsh në gjigjë për ta mbrojtë drejtën tënde dhe për ta largu pa drejtësi. Me kusht që mos të konsiderojsh gjykatën bashkohore, në gjykatë që qëndronë ta, është gjykatë e legalizuar apo gjykatë islame. Duhesh të dish se nëse gjykata të jepë, më tepër se Allahu Azza wa Jell të ka dhonë, nuk të takon. Nëse gjykata të gjikon në favor tonin, e çështja nuk është në favorin tan, e ke të ndaluar. Pra lusim Allahun Azza wa Jell që Allahu të ja lehtëson besimtarëve marrëdhëniet në ato suaza të cilët apo në atë gjendje të cilët ato gjenden në to. Pra mendoj se në këtë rast përderisa nuk ka zgjedhje, nuk ka rrugë dalje, nuk ka mënyrë tjetër posa saj, mendoj se lejohet me kush si shtam ta mirësh drejtën tonë apo ta largosh pa drejtsinë Allahu Azza wa Jalla më mirëdin. Selam aleikum. Thotë Hoxhi, nderuar, kam një pyetje. Nga penisit po del një lëng i bardh si ujë. Si duhet me u pastru dhe në rast të teshat fliqen a duhet me i ndërru dhe a duhet me përsërit namazin në rast të ndodh duke u falë? Ju lutemi një stjanim nëse ka mundësi, Allahu ju shpërbleft. Pra vllai i dashur, lëngi i cili del nga penisi, dietarët e kanë dhënë në tre lloj. Njëri nga ata konsiderohet wadi, e dita me dhi dhe e treta me ni. Sa i përket lëngut i cili del pas urinës, pasi që njeri urinon, del një lëng, këti i thoi në vëdi. Dhe ka rënë në dakord dietar se si pas argumenteve që është i papastër. Psa li lëng si lëng gjithës, pas kryrjes e urinës, është i lëj smundje të këtisa njerës që paracitet. Normal se a i duhet të mjekot, mirë po në qështje në pastërtis, kryrjes e ibadeteve, cilët janë normat e islamit, killoj, lëngu është i papastër. Me daljen e këti lëngi dhe paracitën, a duhet njeri të marë gusull, të pastrot jo, po mjafton të merë avdes. Nga se lëngu vedi që del pas urinës, e prish avdesin dhe është i papastër. Në rast se bjen në trup, duhet të pastrohet pjesa e trupit ku e ka ndotë ki lëngë. E dita nga ato është me dhi, i ngjajshëm me ketë, vetëm se nuk ndodhë pas urinës, po ndodhë në rastet të ndryshme në veçanti kur njeli u thellohet apo mendon në çështje marrëdhënieve intime. Në këtë rast i thojnë këti me dhi,
cili janë vendimi shëriatit mbi këtë lëngë që del nga penisi. Mendimi i shëriatit është se dhe ki është i papastër dhe prisha vdesin, dhe njeriu i cili t'i ndodh nuk është i detiruar që të merë gusull. Që të merë gusull. Po duhet që të përsërit avdesin, nëse bëhet i papastër trupi, duhet të pastron, ndërsa nëse bëhen të papastra teshat, duhet të sërpiken me një grusht ujë dhe kjo mjafton. I treti lëng është meni sperma e cile ditë. Që ajo kërkon, edhe pse është e pastër meni, sperma, ndryshon nga këti dy lëngjet, me gjitha ta kërkohet të miret gusull. Sa i përket pyqës tënde, mendoj se ke ban pjesë në lojnë e dy të lëngut, me dhij. Çka duhet të veprosh? Dhe në rast se ndodh në namaz, a duhet të përsëritet namazi, a të ndrohen teshët dhe kështu me radhë? Përgjigja kjo. Nëse ndodh tek një njeri shpeshherë, ka ndodhur dhe në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në veçanti tek disa njerëz siç transmeton nga Ali ibn Abi Talib, i cili thotë kishte këtë problem, mirëpo pasi që ish në dhondri pejgamberit Allahut kishte turp ta pyes. E dërgova një sahabi që ta pyet, që në këtë rast çka të veprojmë ja Rasulullah? A kena për detyrë të marrim gusull të pastromi apo çka të bëjmë? Pejgamberi Allahut i përgjigje dhe thot, pastro vendin dhe merr avdes të mjafton. Ta hadithet të ngjashme. Pra nga kjo përgjigje, pejgamberi Allahut e kuptoi se me dhiu, lëngu, i barë që del nga penisi, është i papastër. Duhet që vendi të pastrohet, nëse përlien teshët të mjafton të stërpiken me ujë, një grusht ujë, dhe të mirët avdes. Nga se është i papastër dhe prish avdes. Nëse ndonë në namaz, cilë janë vendimi shëriatit? Vendimi shëriatit është që ai namaz duhet të përsëritet pasi të mirët avdes. Se thamë, dalje këti longët e prish avdes. Dhe nëse ndonë njerët në namaz, duke u falë, faktikisht, ju ka prish avdes. Nëse i prishet njerëju abdesi, prishet dhe namazi. Në këtë rast, duhet ta përsërit abdesin dhe ta përsërit namazin. Mirë për nuk është i detyruar të merë gusull. Pra për ata që cilët kanë probleme të vazhdueshme. Ndërsa ata të cilët, dhe këto janë të rallë, të cilët kanë problem me këtë lëng apo të ngjajshëm vazhdimisht pa ndërprerje. Këto konsiderohen të arsyetuar dhe nga ta lipet për çdo kohë të namazit të mirët avdes. Pra nuk gëzon me abdesin e drekës të fali këndin. Kur ti e kohë e këndis, të merë avdes të fali këndin. Dhe mes i këndis dhe akshomit të fali sa të donë vullnetar. Pra kjo vlenë vetëm për ata që kanë problem të vazhdueshëm pa ndërprerje. Ndërsa ata të cilët kanë një lloj ndërprerje, edhe pse ai shpesh herë, për këto nuk vazhdon ki rregull, Allahu Azza wa Jell më mirë din. Vazhdoj me pyetjet të cilët na kanë arritë. Thot selam aleikum, a është lejuar që shishet boshe të zbukurohen me guacka nga deti e të shiten si suvenir? Apo është haram se ka prej tyre që i blejnë dhe në shtëpijet e tyre i mbushin me alkohol? Ska dyshim se gotat e zbukurua me guacka lejohet të shiten. Në rase, ata përdoren në përgjithsi për lëngje të ndrysh. Mirë po, nëse janë gota dhe shishe të veçanta për alkohol, apo blerësit e vendit ku e shet, janë shumica që e përdorin për alkohol, nuk lejohet të shitet. Nëse në përgjithsi këta gota i blejnë për lëngje të ndryshme, e ka mundësi, është e mundur, që ndonjëri nga ato ta ketë shpërdor, për deri sa nuk e dim se mund të ketë shpërdorët lejohet. Ndërsa nëse e dim, se personi veçante përdore vetëm për alkohol, atëre nuk lejohet që t'i shitet ati. Allahu Azza wa Jell më mirë e din.
Vartoj me pyqe të selam aleikum, a duhet me umbulu brenda shtëpis femra muslimane? Femra muslimane normal, se nëse jeton në vetëm me burin e saj, apo me njerëz antar të ngushtë të familjes, të cilat i ka mahrem, konsiderohen e kanë martesën me ta, haram të ndaluar për gjithmonë, nuk ka shë detyruar që ndron me mbules. Mi po kur themi që nuk e ka të detyruar të qëndron me mbules, nuk do të thot të zbulohet krejtësisht, po ka kushte dhe rregullore. Veçanti pan prindërve apo vjerrive kështu me radh, lejohet ajo që të zbulon kokën, lejohet që të zbulon qafën, lejohet që të zbulon krahët dhe këmbët. Si zakonisht, që gruaja e cila punon në shtëpi, nuk ka mundësi të zbulon të gjithë këta. Mirë, po pasi që në traditën shqiptare, familja është më e madhe se ajo islame, pra jetojnë dhe njerëz të cilët, nuk e ka të lejuar gruaja të del pranë atyre, dhe mundësit nuk është e mundër që të jetojnë në shtëpi, çdo kush në shtëpi të veçantë, pra duke pas parasysh çështjen ekonomike të muslimanëve, në këtë rast atëre gruaja detirohet, obligohet të mbulohet. Dhe nuk i lejohet të veçohet me ata njerëz antarë të familjes, të burrit të saj, që i ka haram të martohet me ta përkohësisht, jo për herë. Nuk konsideron mahrem. Ndërsa mes gruas dhe burrit, siç e dim, se nuk ka vret. Këto janë argumentet, apo kjo është përgjigja jonë për atë motër, që pyet se gruaja a është e detyruar të qëndron më mbules në shtëpi. Nuk është e detyruar. Po femra e ka obligim të mbulohet krejtësisht pran meshkujve apo burrave të cilët nuk konsiderohen mahrem, që nuk i ka të lejuar të zbulohet pran atinve. Allahu Azza wa Jalla më mirë din. Thotë Hoxhi i nderuar, jam interesuar ta di a e kam të lejuar të bëj kurorën në komunë me gruan time. Unë jetoj jashtë vendit dhe dëshiroj ta marr gruan afër vetës për një kohë nga se e kam në plan me lejen Allahu të kthem në vendin tim. Të jetoj Allahu shpërbleft. Pra nëse e ke të detyruar dhe e ke pa qetër, dhe nuk e mundësi që ta mirësh gruan në përëndim vetëm pasi të lidhësh kurorën, normal se lejohet dhe nuk ka dinisen të kufrit në ta, pra lejohet njeriu të lidh kurorë edhe në vendin ku jeton. Mirë, po nëse anë çështja në përëndim dhe ka për qëllim ndoshta marrjen e nështetësisë dhe kështu me radhë, nëse nuk është i detyruar që ta merr, ai takoj mendimit se nuk preferohet që njeriu të merrë për shkak armërisë së fëmijëve të tij. Pra siç e përshkruan ke vllau që e ka për qëllim të bën kurorë me gruan e tij, ndoshta ka për qëllim që të rregullon dokumentacionet që ta merr gruan e tij në perëndim, mos që të ndrojë vetmuar, unë mendoj se preferohet që njeriu mos të jeton i vetmuar, në veçanti ata të cilët janë të martuar. Në kohën e fitneve dhe sprovave, të merr gruan e tij përderisa nuk e rrezikon fëmijët dhe të mendojnë që të kthehen në vendlindjen e cilët të jetojnë apo në vende që kanë mundësi ta ruajnë dinin Allahut Azza wa Jalla më mirë, apo së paku të i largohen sprovat të mëdhaja dhe të kalojnë në vendet që sprovat janë më të vogla. Do kush nga ne ka mundësi me thonë se ne përëndim më mirë e praktikojmë islamin sesa në vendlindje. Ashtë e vërtet, ka prej vlezrët të cilët e praktikojnë islamin dhe janë më të kujdeshëm përëndim sesa në vendlindjen e tyre. Mirë, po mendoj se studimi duhet të jetë më i gjonë. Ne kena për qëllim fëmijët dhe armërinë e tyre, të cilat pas rriqës e tyre dhe pas shkollimit ata më nuk i kanë në dorë. Për këtë arsye, le të planifikojnë. Dhe për çdo çast që i mundësohet të kthehen vendlindje, le të kthehen, nga se e kanë të obliguar dhe nuk i lejohet qëndrimi në ato vende ku i rrezikohet dini i tyre apo dini fëmijëve të tyre. Pra vëlla i dashur, para mendoj nëse vdes sot dhe fëmijët e tu ngelin atje.
dhe pastaj sprovohen dhe ndrojnë fen. Që kemi i thonë Allahu të zogjel, kurse ti e bo sebep dhe shkak që i ki morë në advent. Kurse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot kam heq dorë prej ati i cili ka shku të jetoje të ban komshi ata që Allahut i bojnë shoq. Lusim Allahu në zogjel që Allahu që arru e fen. Lusim Allahu në zogjel që Allahu që arru e fëmit e tjere, nipat e tjere, të i ruan besimtar nga çdo sprov. Lusim Allahu në zogjel që Allahu të naruan fëmit tanë, na ruaj fen ton, na vedison dhe të na kupton fen. Të dalmi para Allahut, faqe bar Allahumma miladin. Vazdojmë me pyetjet, të cilët kanë arritë thotë alejohet me bë dua për njëri tjetrin apo për ndonjë të vdekur. Dhe alejohet me i këndu dikujt tjetër Yasin apo Hatme. Siç kemi rast e ditëve të sodit që për një shumë të palave të këndojnë një Hatme. Si është e mundër që dikush të krije një vepër të mirë me një jetë për diken qëtër? Allahu ish përbleft me Jannatul Firdaus, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Sa i përket duaz, kemi tregu dhe në emisionet e kaluar, se lejohet që njeriu të lutet për të vdekurit. Lejohet njeriu të lutet për të gjallët. Nga se thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çdo njeri që lutet për vllahun e tij, duke mos qenë prezent vllau i tij, vetëm se Allahu dërgon një melek, që meleku ndëgjon lutjen e ti, çka lutet për vëllahun e ti dhe meleku lutet për ty. Preferohet që njeriu të lutet për vëllezrit e ti të gjallë. Po preferohet gjithashtu se njeriu mos t'i harron të vdekurit, të lutet për to. Na transmeton nga selefët parë tonë të cilët, thonë nuk e kam ul kokën me një sejdë e mos të lutem për prindë të mi të vdekur. Derisa është nda prej kësaj dunjoje. Pra luqja për të vdekurit arrin. Kemi argumente të shumë të një ndërta, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur të vdes biri i Ademit i ndërprehet çdo send përveç se tri gjonëve. Njëri nga ata është luqja që ja ban fëmiu i tij. Apo luqja në përgjithësi i arrin të vdekurit. Ndërsa ne lejohet që të kënojmë Yasin. Yasini është një kapitull e Kuranit, apo Hatme, tër Kuranin për të vdekur. Vëllezër, nuk posedojmë argument. Nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se leximi Kuranikerimit apo se vapat e leximit Kuranikerimit mund t'i bëjnë dobi të vdekurit. Për këtë arsye ne andojmë te mendimi i dietarëve të cilët thonë se nuk lejohet që Kurani të lexohet për të vdekur. Po lejohet që Kuranin ta lexosh për veten tënde, nga se Kurani ka zbrit për të gjallë, e pasi të përfundosh pjesën e leximit Kuranikerimit, të lutesh për të gjallët dhe për të vdekurit. Nga se pejgamberi Allahu thot lexoni Kuranikerim dhe pasi të përfundoni lutjën e Allahut. Pra ndërmjetësoni me këtë lexim dhe lutjën e Allahut para se të vinë njerëz që e lexojnë Kuranikerimin dhe kur ta përfundojnë në vend se të kërkojnë prej Allahut, kërkojnë prej njerëzve. Pra pyetja që u parashtru, a është e mundur që për një shumë të parave që të lexohet Hatme për të vdekur? Këtë vepër nuk e kanë vepruar të parë tonë. Ebu Hanifja rahimahullah është njeri më ekstrem në këtë çështje, i cili e ndalon rreptësisht në veçanti leximin e Kuranikerimit me para. Për të vdekur. Jo vetëm leximin e Kuranikerimit për të vdekur që e ban haram, Ebu Hanifja, po Ebu Hanifja e ndalon njeriu që të merë shpërblim dhurat për shkak se ja ka mësu Kuranin të qervë. Nga se bazohet me një hadith të pejgamberit Allahut, kur një sahabi ja mësoj leximin e Kuranikerimit një vëllau të vetë, dhe ai ja dhuroj një shigjetë. Dhe ki njëri, shoku i pejgamberit Allahut, erë të pejgamberit Allahut të konsultohet, të pyt, më lejohet apo jo. Dhe tha ja Rasulallah, ja ka mësu filonit Kuranikerimin, më ka dhëru një shigjet, am lejohet që ta marë dhurat dhe ta lonë në pronën e shtetit Islam. Pejgamberi Allahut tha, a ke morë? Tha jo ja Rasulallah, ende se ka morë. Tha sikur që ta kishe morë, do të gjekshe në zjarë bashkë me ta.
Nga kja adith, e Buanifja është bazu se nuk i lejohet njeriu asesi, as dhurat, as shpërblim, të minet për mësimin e Kurani Kerimit të qirë. Mos lasmi për të vdekur. Për këtë arsye, a nuk është pejgamberi Allahut, i cili në shumë hadithet të ti, në mësej, sa shpërblim të madh ka leximi Kurani Kerimit. Deri sa tha pejgamberi Allahut, për çdo harf ka dhe cevap. Tha pejgamberi Allahut, a i cili e lexon Kurani Kerimin rrjedhshëm, ash me melekët. Dhe. Dhe njëti pejgamber nuk ramësoj në një as një hadith se vlen Kurani Kerimi për të vdekur. Ashtë njëti pejgamber që namësoj sadakaja, lëmosha shkon të erë të vdekur, arrin. Ashtë pejgamberi Allahut që namësoj duaja dhe luqa arrin të vdekurit. Ashtë namësoj pejgamberi Allahut se krirja e haxhit për të vdekur arrin. Namësoj pejgamberi Allahut dhe agjerimi i obligimeve farz që i kanë metën me arsije. Njerëzve të cilët s'kan agjeru, apo premtimin që e kanë dhonë për të agjeru, i arrin, të gjithë këta namësoj dhe namësoj që çdo vepër që e ban fëmiu të mirë i shkon prindërve, e nuk namësoj që Kurani Kerimi i shkon të vdekurve. Për këtë arsije, sikur të posedojshmi një gjis argumenti, do t'ja thoshmi të lexoni Jasin dhe të lexoni Kurani Kerimin për të vdekur. Mi po pasi që nuk posedojmë argument dhe ne nuk kemi shku në ahiret të shiqojmë cila vepër arrit dhe cila nuk arrit, po ne e besojmë ditën e gjykimit dhe besojmë çdo sen që na ka informu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk posedojmë argument dhe nuk kena mundësi me besimtar të manipulojmë dhe t'i them lexoni Hatme dhe Jasin, nga se argumente që flitet për Jasinin si janë zemra e Kuranit, lexoni për të vdekur, këto janë hadithe të dobta, nuk janë të vërteta. Nuk posedojmë argument të vërtet se këto vepra i arrin. Pra, leximi i Kurani Kerimit i arrin të vdekurve. Vetëm një rast. Nëse prindja kanë mësu Kurani Kerimin fëmijëve, i kanë qenë te hoxha ta mësojnë Kurani Kerimin, çdo herë çka lexojnë, çka bojnë vepër të mira i arrin prindërve. Për këtë kanë argument. S'kemi argument se me jaqu dhurat se vapët e leximit Kurani Kerimit i arrin të vdekurve, Allahu Azza wa Jalla më miretin. Pyqe e cila avion, thot selam aleikum, hoxh Allahu ju shpërbleft. Për punën që e bëri kam diçka për të pytur, kam fal pas kohë namaz dhe tash fali. Por vetëm një dishim e kam, bëj një sunet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që e pash me një hadith sahih, tash të gjithë më thojnë mjekrosh, edhe pse i kam 19 vjetë, asë një qime, një fëtirë, nuk e kam. Më thojnë po merë pare, po thojnë që shetë fejen për pare, e pse po donë me ndru me njëherë namazin, na që 1000 vjetë jena falë që shtu. E ju po doni me ndru shumë sprovokime qera, pse thjesht që bëj një apo disa sunete që i ka bën Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Kisha desh ndë një këshil nga një hoxhin nderuar, shpesh më shtin të mendoj që ta lën krejt, por e bëj vetëm për hir Allahu ta zogjel dhe për respekt të dërguarit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allahu i shpërblejt me Jannatul Firdaus. Pra ti mjekrosh kanë që e bon para se me dal mjekrë. Normal se nëse ti etiketosh, apo etiketomu, kjo nuk na befason. Për shkak se pejgamberi Allahut i dashur i Allahut është etiketu. I kam thonë njeri i marë. I kam thonë pejgamberit Allahut falxhor. I kam thonë magjistar. I kam thonë i çmendur. I kam thonë dhe i kam thonë. Kjo nuk na befason. Për shkak se kjo janë rruga e pejgamberve të Allahut. Mirë po ajo e cila na brengos është se etiketimet në kohën e pejgamberit Allahut kanë qenë nga ona e mushrikëve. Ndërsa për fat keq, sot etiketimet vijnë nga ona e Hasanit dhe Husajnit. Kjo është për të kaq gjak, e jo për të der lot. Pra lusim Allahun Azza wa Jall që edhe ata Allahu t'i vendison dhe t'ja dashuron Allahu Azza wa Jall sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Lezër dhe motra,
Praktikimi sunetit për nga merit Allahut nuk është si pas dëshirës të njërzve. Po ke është një obligim që Allahu Azza wa Jall ne ka obligu. Që ne, gjdo sen që ne ka dhonë për nga merit Allahut të marmi. Gjdo sen që ne ka ndalu, të ndalojnë. Në shumë ajete, Allahu Azza wa Jall ne ka obligu që të hecmi pas për nga merit Allahut të zbatojmë sunetin e për nga merit Allahut, për ndryshe do të na godet një musibet. Musibetin që përmenet në këto ajete, Allahu thot në Kurani Kerim, an të sibe unë fitne, au ju sibe unë adhebun e lim. A i cili e braktis sunetin e pejgamberit Allahut ka me godit një sprov. A ka sprov me modhe që njeriut me përqesh sunetin e pejgamberit Allahut? A ka sprov me modhe se mos mi pëlqej pejgamberit Allahut? A ka sprov me modhe se sa mos mi pëlqej sunetit tradita e pejgamberit Allahut të dashurit Allahut? Nuk ka mendoj se sprov me atë modhe. Nësim Allahun a zogjel që Allahun të na përqëndron zemrët tonë. Nga se ben Israilët Allahu tregon kur anikrim felem ma zagu, e zagë Allahu kulubëm. Kula ta rështitën pak, Allahu ja rështiti zemrët. Lusim Allahu në zogjel që Allahu të na ban zemrët e përqëndruara në dinin e Allahut, në sunetin e pejgamberit Allahut. Mosu brengos gjalli ri, për çka këse elhamdulillah, ti ke arrit se vapët e sunetit pejgamberit Allahut, sikur që ta kishe shlu mjekrën edhe pse se ke asiqime. Pra kjo nuk që dit, nëse njonit i thënë mjekrosh pas një qime, atërë nuk që dit ajo që etiketojnë dhe thënë pipagun filoni dhe aloni, e kanë shqit vejen për parë. Nëse ashtë veja shqitet për parë, në zbatimin sunetit pejgamberit Allahut, e janë i dhe ju, të që të shqit një vejen e juaj për parë. A nuk jeni ju që për parë keni hinë në loj kanoli? A nuk jeni ju të cilët për parë keni hinë në burgje të ndryshme? A nuk jeni ju që i keni përlit duart e juaja me nderin e shqiptarëve, shumë herë që i keni derë dhe gjaku në njerëzve për parë? A nuk është që rinin tonë e keni humë nga rruga e drejt për parë dhe kështu me radhë? Pra me ndonë se këtë njerëz janë për parë? Pastaj, në mirë i njohmi shqiptarët në veçanti në trojët tona, të cilët një dhomë e kanë da e kanë bo tre pjesë, me tre sahatat të trimës, vetëm me arritë të një social në, me një ndim shumë të thjeshtë. Sikur që të kishtë qenë me pare, unë do të betosh në Allahun, se shqiptarë 4 milion që i kanë të mjekër, do të kishtë shlu dërë të kërthinzë. Për kjo që është që normal se i kanë thonë dhe të parëve tonë, e pas taj do me thonë që i thotë, si pëndroni ata që ne që nimi vjetë falë mu qashtu, Wallahi a kje pasisht neve në gëzoni nëse u falnu. Mirë po shumica atenve ma gjudit që me athot, përse për ndryshoni formën e faljes, na pikur jena falë që shtu, e pyta ata, a ki falë dhe një namaz, thot, në bajra me në bajra. Pra vlaj dashër, mirë, pyti ata të cilët kanë qenë para teja, në bajra me në bajra, a i kanë thonë atenve namaz gji, bezhvakt namaz i kanë thonë, apo atenve i kanë thonë bajram gji. Normal, se babalar dhe sërgjishet ton kanë qenë të kujdeshëm për namaz, kanë qenë të kujdeshëm për din, dhe kja është din i njëjt, kja rruga për nga merit Allahut, nuk ka ndryshime për pos, disa sunete për nga merit sallallahu alaihi wasallam, që ka transmitime të ndryshme, dhe se cilë nga ne të ndonë që të përputhët më tepër, ti përngjan për nga merit Allahut nga se e kena obligim fetar, që ne të krijmë ibadetin në formën, si që ka krijë për nga merit sallallahu alaihi wasallam, nga sa ajna ka porosit dhe ka thonë sallu kema ra ejtu muni u salli, falnu në atë formë, në atë mënirë, si që më shifni mu duke u falë. Pra ne nuk e në ndryshu asë një sen, me gjitha ta, ndryshimi i qerve me ndonë se ka ndryshu. Më kujtohet një ngjarje që këtë regoj këni djetar, për një ndodhi që ka ndodh me një pushtet, një bret, i cili ishte sprovu, Allahu Azhvajel, këti pushtetari, këti mbreti, smunje në hunë. Dhe mjekët pasi që e kontrollojnë, vinë për fundim se nuk ka shpëtim për këta vetëm se nëse i prejtë unë. Mirë po normal se mbretit, kush ka guxim i thonë me ta prejtë unë. Dhe këtë lajmë ja dërgojnë bashkëshortës e ti. Bashkëshortë e i thotë mbret, nëse donë të jesh gjallë të jetojsh edhe pak ma gjatë, unën duhet me ta prejtë. Dhe mbretit i prejtë unë. Masi i prejtë unë mbretit, tregohet në histori, masi ja presin unën,
Atëherë do me thonë që mbreti e qëtë një kusht. Thot ai që donë me qenë ministër në pushtetin tem, duhet me prej unën. Dashuria e foteleve normalse, kanë thonë në këto ministrat, mas i mbreti pa unë, qka pa problem na, mos me pasë unë. Shkon puna ma largë, deri sa çdo kandidat që kandidohet për deputet duhet, kushtin e parë me plëcu duhet me qenë pa unë, për mu pranu. Dhe normal se kandidatat të gjithi presin hunat, dhe shkon edhe ma largë, deri sa fëmija por sa linja presin hunën. Kështu që ki pushtet dhe ki shtet krejt njerëzit jetojnë pa unë. Ja pra disa turista një dit kanë artë të quditëshu. A e dini vlezër, qëfar qudijet më dhe kanë po në shtetin e tyre. Kanë ardhur disa turista prej vendit të largë me hunë. Këtë fëmijë të mahallës katunit jam ledh dhe ka thonë këshire këto të martë të cilët kanë ardhur me hunë. A jetohet mërë me hunë? Për këtë arsye, dhe kjo është ajo e cila parashtrohet në këto pyetje që po ndodh. Në vend se ne mi pyet ata, përse i shkurtoni mekrat, përse i ekni mekrat, ato na pyesin dhe thojnë, pse i keni shlu mekrat? Kush po ju paguon? Ne i kena shlu mekrat se kanë dalë. Pyeti grat dhe thuni, pse si keni shlu mekrat? Do të përgjigjen se s'kanë dalë. Po ne të parashtrojmë pyetjen ti si burr, përse e ke hek mekrën? Valë, mos po babagun dikush, që t'ka detiru me ek, neve, e kemi shlu me ekrën për shka këse ka dal. Dhe kur ka dal, e kemi pyt Allahu në zogjet, shka duhet me botash? A me ekën si me ek flokt? Qfar frizure mi bon? Pe jameri Allahut, në kam susir transmiton Aisha dhe thot, qofti madhruar Allahu i cili ka zbukuru me shkujt me mjekrë. Gratë, me flok. Pra heqe e mekrove, asikur me heqë gratë flokt. Para me ndot ti me dal në takim me një nuse, me zgedh mu feju me ta lus, pa as një kime. Flok. Qfar duvaki ajo do të noje ditë natën e dhëndris? Qfar frizure ka me të nërejsh? Qka këshin bon frizerka dhe kështu më radhë? Pra lusim Allahu në zogjëll. Që Allahu Azza wa Jall të në vedison, të në banë prej atinve që e kuptëm dinin, asaj përket asaj që derisa më ka shku me një talon, mos e len, për çka këse këtë janë nga cmimet e shejtanit, dhe Allahu të sprovon, ka thonë Allahu, a keni mendu se keni im në gjennet, pa u sprovu, janë sprovu matë mirë të Allahu sprovon, ato që kanë qenë matë mirë nëse dojmë me qenë, dhe ne me të mirë, duen të sprovomi dhe ne si ta, të qëndrojmë si që kanë qëndru, këto krejt janë kalimtarë. Deri sa një dit, këto fjalë që pojë them, kur ti ndëgjojsh pas një periudhe, do të duken qesharake. Për këtë arsye, lusim Allahu në zogjel që Allahu të na ban të vendosëm din, të na dashuron dinin, të i vendison të gjithë ata që janë për në dhënesh, ne të gjithi arsjetojmë për çka këse të gjithi dojmë. Dhe dim e kemi parasysh, se ata nuk janë armiqtë të dinit. As nuk janë armiqtë tonë. Mirë po, ka mundësi armiqtë të islamit kanë kalu për rreth atyre dhe kanë gjujtë fjalë dhe ata kanë ranë ndoshta në sprovën e tyre. Mirë po, besimtari që e do dinin Allahut, shumë shpejt vedisohet dhe kthehet dhe don sunetin e pejgamberit Allahut, nga se ne kemi dëshirë të gjithë së bashku të jemi në xhennetin Allahut, bashkë me pejgamberin Allahut, ti përngjajmë për nga merit Allahut në atë formë, si që nga ka mësu ajnë dhe si që nga ka porosit Allahut, me ka që përfundojmë dhe këtë emision, deri në emisionin arshëm, ju lamë në në kujdesin Allahut, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.